dhe e treta po ta them dhe njëherë. Çështja e komisionit hetimor. Për Edi Ramën, ti mund ta ndalosh këtu. Se vetëm këtu bën vaki që do ndryshojmë ligjin edhe nuk do funksionojmë. Vetëm në një vend absurd dhe që drejtohet nga një njeri i pa shkollë. Ai zotria ndat çto vi ndat çma të vi, ai këtë punë nuk e mbyll këtu me ne. Por me Amerikën nuk e mbyll dot. Nuk ke dal, nuk ka dal në burr me zot, nuk e mbyll Amerika se i dhim se Shqipëria, jo. Do ta mbylli për veten e vet, se ka fut turit aty ku nuk duhet i fuste. Dhe treta, qofse unë e mirë kuptoj shumë mirë zotin Rama. Nuk e përballon dot emocionalisht, nuk e përballon dot nga ana psikologjike, na thoni kemi nevojë për të bërë rikuperim mendor për të, të kaloj në seancat psikologjike, të rikuperohet psikologjikisht, të rikuperohet emocionalisht, dhe të vim. Në fund fundit pyetje kemi bërë, 13 pyetje. Komisionin e timor, ndaç ngrijeni, ndaç mos e ngrijeni, rrëzojeni. Po nuk kemi për ta varur. As nuk kemi për ta vrarë. Janë 13 pyetje, të vit përgjigjet. Zdit përgjigjet. Atëherë të shkojt, japi dorëqe dhe të vi një kryeministër tjetër që përgjigjet. Dhe kjo është gjëja më elementare. Ju dhe këtë të drejtë që kërkojmë në pyetje, ju donit na e ishni. Edhe këto 3 minuta që i kemi, ti do hyn dhe na merr sekondat tona. Dhe na bën edhe kalkulim, e bërë dhe matematiciene për minutat dhe sekondat që ne flasim. Dhe fundit po ta them sinqerisht, shoqërisht, miqësisht, por dhe si deputete. Mos u bëj kalkuluese e minutave të opozitës. Mbaj vendin tonë si deputete, mbaj vendin tonë si deputete. Ta vendosim si kohë procedurale, sepse këto mund ta themi dhe në anketet jashtë. Jo, kam të drejtë 15 sekonda që më morë. Ju dëgjova, mbaj vendin tonë si deputete. Mbaroj edhe koha që ju pretendoni që ua mora me ndërhyrjen time për drejtësi. Respekto rregulloren. Respekto rregulloren. Dhe pse në fund fundit të respektoj maksimalisht. Jo, na to maja riba, njëra hipe, jeta hipa, është otë monela. Këtë do bëj. Fjalën ka zoti.